Qa bone? Si të ka Hiqë vaj? plako, hiqë. Qa ke bone gjë? Fli rrugëve. Fli rrugëve. Ma mirë rrugëve po. Se më kanë ngatërruar me zota e me kapota. Qa të kanë bo me të kanë ngatërru me zote? E. Pse ke menu, kanë Po. menu sikur di E. kush fatin këtyre? Po ai që s'ka mend, këto gjëra bën. Po qa veni ke flet më rëmë? Poshtë nga liqeni. Nga liqeni, ti flen çdo natë në vende ndryshme apo Po. po të njëjti vend? Jo, ku të zëri nata? Po në Tiranë, vetëm Tiranë, apo edhe në qytete të tjera? Kam vajtur edhe në qytete të tjera. Po kush më mirë, në Tiranë apo qytete të tjera? Po si në Tiranë edhe në qytete të tjera, një damlla është. I për në Shqipëri. Për Shqipëri, Ja Shqipërisë ke dal vetëm Greqi. vetëm Greqi. Po. Qa vitesh? Deri e fundit para 3 vjet e gjysëm, që kam ardhur që andej. Do shkosh më në Greqi? Unë do shkoja, sepse ata më kanë bërë keq. Kam bo krej grekët? e? Ata po nuk më dhanë gjërat, unë një kokë në ata tyre, da çojnë tavë. Pse ç'të kam bo? Sepse u kam shkërdhyer Marinë e Panagjin. E kam pa dashnore Marin dhe më akuzojnë tani se unë kam grua, kam fëmijë. Dhe jam boss. Unë nuk luaj as filma, as tutje, as tu. Plak, mund të jesh i disa aty sot që na thu gjëra kështu që duken pabesueshme. Është Jo. e vërtet kjo që po thua? Po tani unë çfarë do të gënjej? Jo, më vjen keq, më kupto se Jo. është e disata, i disati person, një i disati ti, që më thot histori nga këto, si ke që the ti. Po zotëri, unë kam qenë disa kohë në Greqi. Keni pa ndonjë film në gjë? po? Po filma kam parë në gjithë botën. Bravo. Tani si ishte? Na e thuj pak atë histori. Unë tani kam pa dashnore andej. E ke pasi dashnore, Po. Marin, Marin. Marin edhe një arigjof tjetër. Edhe Argjof tjetër. Po. Po. Tani, pse pa ta unë dashnore Marin apo arigjofkën? Ç'lidhje kam unë me këto? Sa kohë e ke pasur dashnore ti? Po 8 muaj njërin, 8 muaj tjetrën. E, të ndara. I ke pas të ndara, nuk i pas njëkohësisht. Jo. Po. Me kë e ke kaluar më mirë nga këto dyja? Me asnjë. Mas një, po pse e kishe dashnore ti? Po në një rrugëve do gjesh lloj kokpalari. I zgjidh këto të kokpalarët. Po tani o zotëri, Tani, okay, dalim këtë tema. Po pse të përzun ty tani? Të kapën ty me Marinë edhe me këtë tjetër? jo, unë s'kam pa dokumenta andej. A, s'kishe dokument. Po, Ti këto i ke kapur, domethënë i ke zënë dashnore për të bërë dokumente. po. Bravo, po. Këtë na thuj, këtë na thuj. Po pastaj, çfarë ndodhi? E pastaj më kapnin, më fusnin brenda mbi në Shqipëri. Sa herë të kanë bërë të? Po s'mbaj mend Me qindra, ë? me qindra. Ke kontakt me Marinë tani? Jo. Pse një fare? Jo, kontakt nuk kam. Të ka marrë malli për Marinë? Nuk dua Marinë, o zotëri, dua gruan time, unë s'dua Marinë. A, ke edhe grua ti do? Jo, nuk kam grua. Mua për këtë që më akuzojnë, na po flen rrugë. Cilën grua do më? Do më japin ata që më ka fut me të vdekrit, o zotëri tani. Kanë martuar tjetër njëri që më kanë martuar mua tani. Edhe këtë kam bërë origjin grek, me priftërinjt. E unë dua gjërat, mua pas më dhanë gjë, unë t'i zhduk ata. Qa gjë është këtë? Qa gjë është këtë tjera? Atje, ke pasuri atje? Jo, nuk kam pasuri. S'kam pasuri unë, as andej as këtej. Po qa gjë është kërkon? Ore kanë martuar njëri tjetër, kanë martuar njëri tjetër, që më kanë martuar mua. Do, kanë përdor emrin tënd, kanë martuar. Ore mos të ekzistoj emri im, e të ekzistoj emri budallait. Ja këtë gjë më kanë bërë, edhe unë të shkërdhej fen. Atyre. Po atyre, pse kujt? Derisa të më japin gjërat. Ore qa gjë është më vlla? Ato që dua unë që po vjedhin popullin këtu, o zotëri. Po i vjedhin grekët. Po kush po i vjedh? Po i vjedh una. Jam bërë si shqiptar këtu. A ka mund të jesh pak më i drejtë për drejtë? O, zotëri, Po, mirë, unë po ta them troç. Po, troç, bravo. Troç. tu dile, burr. Unë nuk kam parë në qytet të dalë tjetri me karrocë për punë. Atje. Edhe atje edhe këtu. Po, e drejtë. S'kam parë nëpër fshatra po. Që dalin me karrocë. Po, që punojnë. Po. Po tani, pse të ka vdekur ty nëna, apo babai, apo motra, apo vllai, unë ç'pun kam? Se mua më ka fut me vdekrit, o zotëri tani. Si të kanë futur me vdekur? Me të vdekrit, e këtë e kam bërë priftërin grek. Je i vdekur, domethënë ti Mos të ekzistoj unë pse njohun ty apo tjetrin apo tjetrin. Çfarë thotë më valla? Po ja këtë që po të them unë, zotëri. Të lë unë emrin e mbiemrin tim, e të marr emrin e mbiemrin tënd, pse ke ti lek, pse ke ti grua, pse ke ti makinë. Po pse e kanë bërë këtë ato? Nuk e di. Çka kanë kuptuar na mua, unë s'e di. Mos ke shfaqni ke keni talent të fshehti, ndoshta që ti vetë s'e ke kuptuar. Mos i kri këto që bëni. Iko, shko, ik, ik. O zotëri. Vazhdo. Aha. Mua do më japin gjërat që dua una. E njeh gjë atë personin? Atë? Nuk jo se njoh. Po ç'pati? Po ku e di una? Se qeke, qeke person i rrezikshëm kjo. Nuk t'japi këta, jo, jo, këta ja nuk, nuk t'japi këta. Ça t'japim? A, ato që kërkon ti, mirë. Këta janë vizitor. Po ç'punë kam unë me këta? E. Tash ti ore. O zotëri, dëgjo, dëgjo zotëri. O zot. E, tani Jo. të bëj pyetje sinqerte se të thash që është e disata herë që vin persona, hajde, hajde, që vin persona të tillë. Tani, me këto që po thu, ë, mos ke pi gjë ti valla se Po nuk pi unë, Ja, e ore. ke atje. E ke kthellë Erndi. Unë nuk pi. ë. Jo, nga që po shohin situata të tilla. E hajde. po unë s'jam 60 vjeç, 70 vjeç. ë. Pse 60 vjeç do të Ja për këtë më kalojmë, unë s'marr pension o zotëri. Po. Jo, po shohim situata të tilla më që futen njerëzit pa pi. Po ç'punë kam unë me njerëzit? ë? Unë flas me ty e vin tjetri futet. Po. E këta janë maskarenj. Je i sigurt që s'ke gjë me atë fare, s'ke lidhje me këtë. Po s'kam të bëj. ë. Po, as Me me asnjë. grekët nuk ke lidhje. U greku ma më ka bërë keq, më ka çuar me vdekrit. Unë dua Ka çuar- gjërat. Të ka të ka bërë njësh me të vdekurit apo jo? A këtë ka... Ti je, je në varr, ku e ke varrin ti? Jo, unë s'kam varrë shoku. Po t- si të ka bërë njësh me të vdekurit, se s'e kuptoj më valla. Ore mos të ekzistoj emri im, e të ekzistoj emri tjetër. Merr emër tjetër. Edhe janë çuar të vdekrit tani. Janë çuar. E të hanë pinë të këndoj të vdekrit, e unë flen rrugë me gjakun tim. Tani ç'a ç'a plani ke ti? Ç'a ç'a ti bësh atyre tani? Kujt? Grekëve pra që the. Po s'më dhanë ato që dua una, na mua nuk ekzistojnë. Ç'a do t'japin më valla? Ç'a ke ti? Ç'a ç'a don? E po unë nuk jam post, lozi tjetri film me gjakun tim. Lu film, lu njëri film me gjakun tënd. Po luajnë drogaxhinj, se unë s'merrem me drogë me prostitucion, o zotëri. Pse është tjetri kokë palar, do më bëj dhe mua kokë palar. Ç'a thotë më plak? Po ja këtë që po të them una. Ç'a thotë valla? E mirë, s'ka gjë. Hm? Kishe gjë apo e njeh? Është personazh, lu filma thot. A si se njeh atë? Jo, s'kam bëj unë zotëri me njerëzit. ë. S'ka bëj valla, vazhdo, vazhdo, s'ka gjë, vazhdo. Kush është njëri, kush është tjetri, s'më intereson. Po ti valla e njeh? Ha? Lu filma. E njeh? Ja. Nuk e njeh. Ja. Ti? A si se njeh atë? Po se sa dalin rrugës, unë s'kam punë me njerëzit. ë. Nuk pyesim. Se ç'më bë? Po, pastaj e lamë O, që më ka gjetë, o zotëri. Unë dua gjërat, mua s'më dhanë gjërat, jo greku, jo italiani e gjermani. Po do të shkërdhet mami këtu. Jo, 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 prit, tani do të bëj pyetje që ta mbyllim këtë meselen tate. Fol. Tani pyetja është që që ta kuptojmë një herë mirë pse. Pse se pse o më jep këtë ose greku i këm plesh. Jo, tani e egzagjerove, shkove, shkove vend tjetër, tani shkove. Po pse mua do, pse ka prerë ai të ma presi dhe mua? Ja këtë gjë më kanë bërë mua. Ta kam prerë? Jo mua jo, shqyr Zotit s'ma kanë prerë gjë. Ua kanë prerë të tjerëve. Pse kanë mbajtur ata brekrash, do mbaj dhe unë brekrash tani.